Po nuk e dim kur maro, kur bi gongu. Urdhro. Shiko këtu. Tre si lule margarita, ke tre motra. Po si e gjeti, vërtet kanë tre motra. Tre motra ke. Nëse e ndam, më do, shumë, më pret, shumë, të pret, po, më pret. Të pret si jetmi, që në ke gocë me fat. Mos ka gjetë një tjetër. Qa, kali kështu në galop, në asnjë mënyrë, do ishte u kokën ulur, do kishte shtruar kur... është besnik të thua. Shkurt i thrasi Niku. Shkurt i thrasi Niku. Është besnik. Do t'ja plekët. Mos e ke motrën këngëtare mi se shoh ca si nota. Ashtu me dy. Nota, po, po. Ka, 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 Kanada. Është Kanada? Po. Është, e di pse? Shife këtë si gjithë rapi këtu që është flamuri Kanadas. Jo, jo, është filxhani, nuk. I tregon të gjitha filxhani, i tregon të gjitha filxhani, i tregon të gjitha. Nejse filxhan më të bukur nuk kam parë. Ka, ka, këto tre luledelet janë motrat. Kjo gjethja e rapit lart tregon që kjo është në Kanada, se është flamuri Kanadas. E tregon që do ketë një bashkëpunim tani. Është e madhe, nuk e ndon ajo. S'ka gjë, do t'ja Jo, do ketë, do ketë. Do ketë, do ketë. Ke një shoqe që fillon emri me R, bën tekste. Dhe kam përshtypjen që... Kush është kjo? Kam përshtypjen që... Do të bëj një tekst. Është, shiko... Është i çikë si... E shef këtë si trëndafil... Si trëndafil... Po këtë si trëndafil, këtu e shef, që është rose në anglisht. Aty rrotullohu për emrin ta gjesh. Aty rrotull. Aty rrotull. Kjo do i bëj një tekst tani edhe...